Sezoni turistik solli në Shqipëri jo vetëm një numër më të lartë turistësh, por dhe nga larmishmëri vendesh të botës. E kjo reflektohet edhe në sajtet kryesore që ata kanë vizituar. Kështu në vend varrimin e Skënderbeut në Lezhë raportohet për 30% vizitor gjatë sezonit, më shumë se sa një vit më parë, por dhe larmishmëri gjeografike të tyre. Përgjegjësi i trashëgimisë kulturore në Bashkinë e Lezhës Paulin Zefi thotë se risi është fakti se këtë vit ka pasur vizitor nga 38 shtete të ndryshme të botës, duke përfshirë dhe vende të largëta. Kemi pasur vizitor nga 38 shtete të ndryshme, jo vetëm shtete europiane, ku normalisht në vendin e parë e zënë Italia, përsa i përket fluksit më të madh si rajon e zënë Europa Qendrore, nga vende si Polonia, Çekia, Slovakia dhe Hungaria. Kemi edhe turistë ndryshme që kanë ardhur nga Austria dhe Gjermania, po ashtu edhe nga Britania e Madhe, grupe të organizuara me turistë nga Spanja. Edhe çfarë bën syn këtë vit, kemi vizita me grupe të organizuara normalisht nga lindja e largët, në shtetet si Japonia, Indonezia, kemi pasur nga Malezia. Gjithsesi pjesa më e madhe e vizitorëve në vendvarrimin e Skënderbeut janë ata nga Kosova, si dhe emigrantët shqiptarë që vinë për pushime gjatë stinës së verës, sikundër dhe nxënësit e shkollave.